Jenavjeni apo kujdesorës në video, dhe më të është viti fundit, kena vendos një vot i shka ma dhe qanë, dhe ma në tryshe për hirave tjera. Në këtë video, jena mënu mi mbjetë këtë momentin ma të mira për kjo të vdej dhe i qëtash. Për shumë, më të qaj më të më të më të qka për kjo të vdej. Më kujtë të prena pas orë në kjo të vdej, adi me patë më poshë më shtimë më adaptu se u patë më sumo o filore në vjeta, mos të kena du qështë jam më pronë që shumë më shështë një në shkollës të mes. Është në vërtetë që të mbi vjetë që kena parë një matë mirë atë rezultatë. Në kanë ma shumë, se i kuptesh më sajnë atë ma mirë, kena dhe dhe shëtëni, kena dhe në shkjo shkollë në atë mundë. Kujdesorët me shesh që ju mërë dhenu qëto, po javli mu sakrifiku për ty masë ti, sakrifiku për neve 30 aret. Një lapi kujtime më matë mira me ukon Shqipënia. U kanë eksperienta me e mi që a kena kalu me ty edhe me krejt lasën bashkë. Nuk menej që kena kalu mirë, po kena kalu super mirë. Ukon një eksperiencë shumë mirë se kena pas rrasë me njot njën i tjetërin më shumë, me kalu me njën i tjetërin më shumë bashkë me klasë. Të duem shumë! Normal që krejtë të të kishë mund me përjetu pandimin edhe më bështetjen në kamë. Në janë të paralele të mame po që të kjena të si përgjitare, në angrejim brande dhe në moment të të matë është përveç për këtë. Përveç fakt se të kjena të kujtësare, punë edhe të shoqen e për neve për krejtë problemin. Nështë ta ka pas momentet që t'na bo muni nërbës, përsa të kërkojmë falja, shpreson që këna pas ma shumë momentet kur t'kina bo muni mirë, edhe ma pak të qia. Shpresojnë që kjo video këmë të bërë përshkyrje edhe këmë të bërë muni mirë, këtë storja ma e mirë anë hotë. Ma në shatë që shkrizoj edhe në rastin, në zbashku me në zanë, të auroj gjithindje, në rrëndë partë, të shiroj shende, fatë dhe suksese një. Shka më shenë se kujdestarja e klasës uaj, shka që më në shatë që ka diklindjen, i dhe shrojnë mjetë të gjëndë të lutë dhe suksese në jetë. Redis! Hello, Vaki! Udhime të tindja! Exactly 100 tindja! E dim se kujtëstarët shumë e dënë ju, nga se ajo dënë ma shumë se ju, nga fakti se sëherë që ne levizme poshtë atë është për ju me folë. Kujtë një herë thashtë është, ka dalë, po me poshtë brejza përshan fëmi, ku t'i përshan, a kujtëstës ma shumë, ka thonë nuk e di, që shumë kujtëstë për ju. Andaj ju, a mund t'ja këtheni këto, nuk e di. Urimi është me sa vjenë, isha Allah vitin tjetër së punën këtë shkollë.